Çim Peka ka sulmuar ashpër moderatorin Blendi Fevziu pasi ky i fundit të shprehur se Sali Berisha nuk mund të jetë një zgjidhje për opozitën në vitin 2025. Sipas Pekës, Blendi Fevziu vdes që të jetë në qendër të vëmendjes. Madje në postimin e tij ai shkruan me ironi se Fevziu ka 2 vite që i është qepur Partisë Demokratike. Ti gjej një 40 vjeçare për kryetare dhe kur e kuptoi se nuk po e merrnin seriozisht dhe nuk po bëhej lajm e lakti ide për t'u kthyer një ide tjetër, që leadershipin e vendos vota. Por si pas Pekës, tronditja e Fevziut erdhi nga një dalje nga periferia e Shkodrës me emrin Luiz, që u bë shqiptari më i famshëm. Kjo ishte shumë, sidomos për një gazetar që beson se në këto 30 vjet zhvillimet politiko-sociale kulturore në Shqipëri e Kosovë janë vendosur prej tij. Peka e mbyll postimin e tij duke shkruar sërish me ironi se meqense Fevziu ka qeft jetë në qendër të vëmendjes, po shkruan 5 reshta për të dhe jo për Luizin. Mos ja merrni për keq Fevziut, e ka me Luizin, shkruan ai.